To jest wysoko maślinne dio. No. What's up, Niers? Welcome back. Kanałem Dun. Nie wiem, dumę podnieść kratry. To co? Taś ty nam dżyny, mam na nie. Po... Du sprichst in den Jemne rum eine Fetjes. Wo du nimmst, wo Gott hin ist, in der Krugotte, wisch not mundru. Check up unter. Ich bin ein Kalkus um näher sind, die ohne Fundet, po. Kaza macht sich über den Flöck. Aha, okay. Du machst uns halt der Pilzchen, die sich bei Christopher und der Sanne. Ich hab Pötzi an, ja. Wow. Ja, natürlich kam mir jetzt schon 20 Euro. Oh, noch die 20 Euro. Na, ich bin eine Hairstylist, schon vor. Privat. Aus privat, aus Schumi fort. Okay, die haben nur mit dir. Ah, sag mal, meine haben nur mit dir die Konzerte, so. Ja. Der Chai heißt Talisti, da muss man eine Kuratierin. Aus Motrafnöten. Kuratierin, du meinst. Ja, mit dem Flock. Ja, mit Tinas Flock. Aber Pesta. Aski, haben wir den Bass sagt, schon Jürgen Ost. Ja. Ja, und mit mir kommt du schon mit Prinz, ich fand weg, boah. Die hat immer die Boy Flock da. Nächsten Jahres. So, nejste, so. Pak mě ukázal tu pleone. Okay. Kina mundru. Ten den čak nám je po. Jo, kázal nám mu. Šla šla pak na mundru, kina čítce, ale čadu na víš, ale je ukázal jen a ještě to já. Ta ne, yes. Na pak mě do já. Ich do Tines. Tines naša jak nepo, na čo kázal jsi mi jat. Šta šta? Po, se budu mě ukázal si kompletet. A, před, čkůne nějak, okej. Čkůne nějak, čkůne nějak komente, čtaš? Ich war ein paar Mal von mir noch nicht. Ich konnte nicht mehr her. Ich war ein paar Mal von mir noch nicht genau hier. Nachta. Der Dinge, die ich habe, schon mal das easy. Der Dinge. Cutter Poricum. Die ich nicht por. Die Komposition ist nicht doch. Nächste. Er ist das, was ich in der Boot hin habe, wo ich die Pumme mache, um so eine Kopf. Trikit, ja. Ja, Tiki Pass, great. Pass? Po. Ato Zion mit Kurz. Ato Pass. Mas por que você fuma netinas? Air Jordan Nish. Jure. Jure Kaft, ela é per medal, está fim de dia, chum super. Ela está aqui com você, fuma netam. Ost Air Jordan Dior. Po, Dior. Mires com. Amo ost, justo? Ost me camuflage, te sai das, per os trilhas, justo? My Chelt. Ja, das ist schon ein Bildschirm. Das ist Spoiler, komm her. Aber mir ist kommt, ich habe heute Air Jordan Dior. Normal ist von mir. Selbst kostet 500 Euro, ich kann blieben Dior und kommt 2 Euro. Nächste. Das habe ich schon... Vor Zitapiri, heide, kann so. Nächste. Knamm und Dru, der Knamm ist dort jascht. Das ist ein Jahr Black Week, Black Friday, das ist mir von. Der nächste Tag... E prem tja zis, që që thut në Shqipa ju, ala të thut Black Friday. Nice. Edhe do nja me këshua ko naj... Lirim, naj... Po lirim. Për që një të lirim, që shqia i mi. Po që shqia pa... Jo se... Po... Naj lirim, naj lirim. Se po do nja me blidi shka për kamir, me do ahele video të dhe fazit mat bukur. Edhe këna me këshur sot. Këna mi ome veti që këna po ditëm. Asi që përmer në tina... Black Week, Black Friday, e kena dhe për juve shumë shumë në oferte fort. Oshtë nga firma Ideal of Sweden, në më thonë është firmë suedeze. E dhe thash këna në këllë të se. Qëtë jam? Oke. Kaza thash të njerë? Opa! Special. Kumë janë njështë njerë? What's poppin? What's poppin? Qëtë janë... Qënë një mas pojë qëtë? Kaza njerë qëtë? Firma Ideal of Sweden, qëtë është nga që është reklamë. Ideal of Sweden, Ideal of Sweden, Ideal of Sweden, edhe qëto. Ta është në tina ju kalzan qa jam këtu. Ka për njerë duhe? Ja njësi me qëto. Njëherë do këtë se më ku në qënd, është në qënd, a më është qënd për laptop. Këqërë në njerë sa mirë do këtë mërënër, veç këqërë në njerë. Shumë kvalitetin mirë është? Shumë kvalitetin mirë. Këtë shkojmë Nike, veç e shtim laptopin, për shamull... Po shim, po të kem nërë plan me vete, vetë me shtim këto mrena. Edhe më në shmështi pasaport nësa. Po, krejtë të janët. Apo do kësë më konë në qënë të mërë? Po, do kësë më konë në biznes të bo. Biznes, po. Oke, vazhdojna. Për ty? Po. Oke. Po, më bimë krejtë. Lejtë ashtu. Që kjo është vend një parë për flerenjëti. Oke, kjo është tash të prene me një qënët. E thjesht, e hull, e mirë.
Po e di e di. Plaqë tira të mduke da. Ta është vetë një por. Për ty. Po për mua. Ne ishe edhe për mua dhe një por, pe këtej. Ta është nuk është ujnë. Ta është. Oh, hupi. Qëtë që të është. Ta është të një qoshtë kjo. Është një qëndë. Shumë shumë e vogël. Për një me e mirë. Shumë praktike. Shumë praktike për një Bote, anë me kallëzmë krejt. Korta, pore, portie, krejt, letra. E ki si kolit e ki. Po, edhe që njësa mirë do këtë. Për një me shumë pëlqen. E dhe mëse se kur do me dole pak jashtë, më të morë shumë e veti e ki. Shemull, unë jam një person që për taj me morë qunta me veti. Ku dalë jashtë. Edhe pse ki. Po, edhe pse kom. A mu telefonin e shti në gjep, edhe port, kësha mu qëto me shti edhe është të mes me pas qënë të eshe. Perfekt, po do këtë. Për Qëja ti e për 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 përqem? Po gëzuna që po gëzosh edhe të të? I ki hup zemër njerë. Po njerë më kanë ronë tu, këtë shumë ty. Qërne? Edhe që kja është, më thonë një case. Mërë ama i kina, e kjo është vetëm case. Zdi së mërë një prejkë, veç është si me këllon një lëkurë, edhe një? Ok. Edhe kja shumë e mirë në pështoj. Edhe të është për telefon tines, case i ri. Qështë të E kini morë këto për iPhone 11 XS e qështë që është. Po ju, kjo është bashkë për që telefon, për kje telefona që mështë me... Mështë me prish pak A më normal, të është me pas telefonin tjetër, duket edhe ma mirë. Po dhe kur të blenë të shalë pak, e shtinë edhe... A më për një është me mirë. Po të bejtë e ma? Po. Kajtë të anët. Ta është të është. Okej. Okej. Do me thonë, që shi po të është Një ofertë shumë të mirë, shumë të mirë e kena. Në Ideal of Sweden, pitë 23, pitë honës, pitë sot që është një qëtë video. Do me thonë e honë në sot. I keni 5% Ideal of Sweden, kështu është qafë këshërni, është online 5%. Linkën e shini këtë push, edhe ta shti venë oferta special. I mërëni edhe ekstra 5% me kodin tënë Florent, Florentina. Ma shumë se gjysën të në shpajtën. Po mundi me rujt ma shumë se gjysën e parev kur përësit në dhe edhe vazhdojna me ditën tonë sot a jeni apo mundi me përritë si kur nabre se dëqysh i nga gëzu shumë që punë me bapë të video se për me o konë ku e zashme Pak forcë dhe fatë tine si e krym provimin njerë Falim Kime krym njerë Tani? Tani? Shion tash Qësh atë përde Po qësh bojnë TikTok? Qësh bojnë? Po bojnë atë të dë njërë atë një kësina dë të përpjit, oke? Dhe nja I nga kry O drat krej shpia Nga I nga kry që tash njës dhe budu me dole pak Tash t'jo bo pak puna kes që Po të rrush në shpejt Edhe që shpejt shqin një kina vesh dy duksa One një atë dhja dhe kom bleni por Të me e ka kështë pak ma gjohën dhe qysh Edhe ti nga kon një duks shumë bukur veshëm Si dhe mas për mas Tash t'jena rrugës edhe një përshkujna deri në Media Markt Market Media Market edhe kena me pliti shka për kamirë që ta është që në anonë një herë qëto a po, qëto shjetë në është ta ma mirë në ladhim në gjithu mirë si me konë Air Jordan Dior që përdo këna? Mje shumë mje shumë? Yes, ok, bitë aha na që ka të rejtimin që ta është një herë shuvirë shjërë në që ta është do me thonë që në orë një farve një është të bëjnë një foto shikone so mje bjonde përdo kët I ka vish, opa A ma të mija të tines? A të mijat? Qësë të pi duke ma të mija? Hajde, a përbojnë a fatot? Po për me aftoft Një është nga kryo pet në kjerë Mas... Shumë ftoft Mas 10 sekunda Mas një minutë e gjysi këna po Shumë ftoft të punë I nga kryo pet në kjerë se u konë shumë ftoft Mu kanë ku që edhe vesht në sekund Vetë kam fajum doj veshin duks Edhe fritë nërmaj njërë të kora mo A mo që si jeri kom njërt Edhe tash përshkujna Media Market Edhe tani përshkujna një centrum pepinat dhe kafe Edhe ju morë me veti Me dhejtë këm doshtë në blje edhe një kësishe Qyshtia që të dëshek Po për fitness që të pëdin Se tash imas që më shil fitness të senet Këm posë që me bote të shvija Edhe nështë edhe që to shkujna e blje Po tërë Po tërë Tash në këthuja pet Nuk në mujtë me morë mrena Se kanë prit shumë njërës Qyrëza me kazoj njërë Në përshjet, ashtë ta. Përshjet, jo, veç. Nga këna prit një 15 minuta për asë me hinë. Dhe shumë njerës mrena, se ka... Zbritje shumë. Zbritje, edhe... Edhe mas pori e këna ble, qëto.
që to po. Është për kamionin ton, ka bërë me drejt, u kon shumë shtret, e u kon sot në lirim të madh. Pak më lirë. Jo, në lirim të madh u kon, gjys. Për gjysë. 33% i bëu. I ki rujt. Shok na blej sot tani na kanë dhënë edhe 100 euro fal. Mi bu fotot më të mira. Edhe çka kena marr fal është kjo. Është që kës po dia po shihet mirë, po shihet bashkë. Ti pritet po kthena piç tuaj. Është çka grill, te fal. Mund të pik mish në to, sugjuka, peshk. Qa dush? Sandviqa? Tosta, po sandviqa, hamburgera, kret. Ok, zemër, që ta shi në video me objektivin e ri që këna ble ekstra? Për në me shumë, për duke se më koni sy. Edhe nëso mirë i ka del, njerës që krune ju lutëm që të posht, a është kvaliteti më mirë, që ta shë, a nuk është. Se, është tërë, e këndi po ma herë që shukon e tjetëri. Ajë që qëtash të ka të dojtë, njerës tina ta që ka po. Mu më ta kvalitet që shumë mirë, sa shti e këna mri, e këna parku kjerën, edhe pujim të ashtë mrena. Edhe objektivi është shumë perfekt, për me e këmë. Këna pi pa kofe, që këna dosh me bukët? Me pi pa kofe, me hi... Me pi dëse anë në DM, Rosman, të këqyëm, edhe... Edhe shka këna dosh për? Edhe që këna dosh? Sti nuk e dija, mo, shumë bukur për dukesh. A jo mishtu? Super i, shpije t'jen. Super. Njerës nëjë në këthy që t'ash të shpija, nëjë se në këthy pak më njerë. Në më njerë. Se t'ashtë po ora 8. Po e në kom po është të prindë mi, e në kom se e kom gjyshen këto që e do mas shumë t'im botë. Nga bëne. Edhe këna nejë pak bashkë, edhe për qësa s'këna mund nëshemi më më vetit po që këna bo, po këna nejë poshtë. O kry dita. Po na mërë gjumë. Dita o kry, o bo ora 8, ti në të me mësu edhe pak sot, unë e vdumja njësë me editu videon dhe me kry që me posë. Me duaj, kryme. Edhe po, ta shë nga ka një gjithojnë me objektiv në ri. Ta këshim të një podoket? Shumë një podoket, dija në. A, një pro. Nësë ju ka përqy kë video, mësë arroni. Jepe një like videot, jepe apet bom që shë nga kom përpora. Kushtu dini, që po thamë, në kopëta një kaj. Shkrum në video, qëfar video për këni qepe po, këna e bo shumë challenges tjera dhe shumë vloga. Jo, në veç pak do minuta që pindojnë me juve, po i shola ju pëlqej minuta që pindojnë me juve, se është dhjitë e juve që fështër. Po që fështër që? A? Që fështër që? Po dhe që fështër që? Që këni qepe me po ma shumë pin modës që avej shumë, që a kena kështu më shkrum në komente poshtë. Që këni qepe me aboni your room tu, po me aboni tour të armonit. Po. Që a kena tesh, a? E që janë në Armon Tour. Armon Tour. Më që të njerë me hikë do thërënë. E me të mjë kaldu për shumë që janë favorite dhe jo në që kina që a dujna matë shumë kemë Armon. Edhe që është maj keqip. Edhe maj keqip, po që kini qefë që si vetëm me po. E shkoj dhe mirë. Edhe me po normal veshëm me po, dhe me thonë. Unë e këmi thonë ti nësë. Top edhe flop. Unë i thëmë për shumë që asë më të qenë mas po këtë Tina, këmë i thëmë që ato me vesh të ashtë, edhe shë të një video Tina që e vesh, e Tina për mu që ashtë të, opo. Nesë njështë, mësërroni, bërë një like edhe... Subscribe. Komento, subscribe edhe këna haru video në fundit, që është më nërëci shumë, me dhe... Me zilen. Me dhe klingeling zilen. Ju dujna shumë, mësërroni kërë edhe shijem apet shumë shpejt. Gjerë tjetër.